Thatësira e sezonit veror ka tronditur tregun e energjisë elektrike. OSHE, për të furnizuar konsumatorët gjatë muajit gusht, ka bler në treg me çmime rekord energjin, ku shifra më e lartë e shënuar është ajo e 149 euro ve megawatt për orë. Të dhëna tregojnë se gjatë muajit korrik dhe gusht, OSHE bleu energji me çmime mesatare shumë të larta se në 2019 dhe 2020. Këto dy muaj, kompania energjetike ka shpenzuar rreth 13 milion euro për të bler energji, që vjen me kosto të shtuara nga viti i kaluar. OSHE prononcohet se kjo rritje vjen si pasoj e bursës ungareze që ka rritur me 106% çmimet për rajonin dhe kostove të shtuara të transmetimit. Eksperti Lorenz Gordani rendita dhe disa shkaqe të tjera. Kemi dhe kosto të shtuara për sa i përket fakteve që lidhet me rivitalizimin e ekonomisë dhe rritjen e çmimeve të lëndëve të para, përfshirë dhe atë që është gazi natyror, e cila pra i bashkëngjitet njëkohësisht fakti që ne prekëm thatësira e tij zgjatur, që ka prekur të gjithë hemisferën veriore dhe kontinentin evropian. Nëse do të ishte bërë aktive bursa jonë Alpex, e cila po zvarritet sepse asnjë operator nuk po plotson kriteret e vendosura nga qeveria shqiptare, çmimet marramëndëse mund të ishin shmangur. Do ishin më të mundshme ose më të volitshme nëse do të kishin pasur pra realizimin e plotë asaj që është bursa energjetike dhe do të evitoheshin pra situatë të format e ndërmjetësimit dhe do të sillnin pra mundësi opsione më të shumta furnizimi me energji elektrike dhe si rjedhim natyrisht edhe konkurrencë dhe çmime më të volitshme. Vitin e kaluar OSHE për këtë periudhë ka shpenzuar 60 milion euro për sasi shumë të mëdha energjie. Ndërsa për 1/4 e kësaj sasie, këtë vit e ka bler me gjysmën e buxhetit të 2020-s.